do votosh për mua nga shtëpia, Romeo debat me Juli. Një tjetër debat ka ndodhur mes banorëve të Big Brother VIP natën e sotshme ku Juli dhe Romeo kanë diskutuar lidhur me finalistët e këtij edicioni. Me bindjen më të madhe Juli deklaron se do të jetë ai fitues i këtij formati, saqë në anën tjetër deklaron që Romeo, i cili e kundërshton dhe thot Julit se ky fundit do e votoj Romeon që nga shtëpia. Ti do të më votosh mua nga shtëpia, do bësh fushat për mua, se fushatat i bën mirë, ka thënë Romeo. Pra, si pas Romeos, Juli do të eliminohet më par nga ai, nga gara e çmimit fitues të Big Brother VIP Albania 3.